Çfar po ndodh në teren, me çfar po luftojnë palët, a ka resurset mjaftueshme, këtu flasim edhe për resurset dhe burimet njerëzore. Ndajmë një bisedë sot me Deniz Deliun, deputet i Partisë Socialiste, por edhe njohës shumë i mirë i terrenit të luftës, ish pjesëtar i forcave speciale. Mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Faleminderit për ftesë. Zoti Deliu, duket sikur nga politika kalojmë tek më njëherë lufta në terren, do të nisim një luftë edhe më të fortë se më parë, tha presidenti Putin teksa shijonte orët pas triumfit në zgjedhjet e fundjavës që lan pas. Por ko ka me vete tani, sepse resurset sigurisht që nuk mund t'jen t'pafundme dhe këtu flas, ashtu si që ju referova edhe burimeve njërzore, duke cikur ka një loj edhe frike dhe paniku në Rusi se Putin mund t'kërkoj një mobilizim të ri në ushtri. Në fakt, ne kemi një fest nga ana ti pas një fitore shumë thellë dhe kjo fitore ai mundohet t'a përkthej si një mbështetje shumë e madhe në popull. Dhe mbështetja shumë e madhe në popull, jep ati dakordsin e popullit për të ambështetur si në ushtri, por edhe në operacionet e tia në Ukrajin. Fakti që ai fitoi, është një situatë zemrimi, dhe thoja unë, për Ukrajinën të parën, por për gjithë përëndimin. Pasi ai nuk po dopsohet, por shohim që populli do, populli mbështet në planet e ti, në vizionin e ti, dhe kjo e bën atë më të fort, më të motivuar. Ndërkohë që edhe ushtria, gjithë këto përgjatë këti viti ose përgjatë tyre mujëve, ndoshta ka qenë dilemë për disa problemet brëndshme, lideri i opozitës, i cili sot ndodhet i vrarë, për fatë keshë, një grushteti i dështuar, zgjedhjet e arshme që priteshin, dhe ndoshta kanë qenë dilemë, sot ajo dilemë është shuar. Dhe sot populli rus, Putini, lider të ushtrisë, ushtria në teren është e motivuar për të vazhduar si pas vizionit ti. Kjo është shqetësuese në fakt, si për Ukrainën, por dhe për perëndimin. Gjithë prisnim diçka tjetër. Sot ai pash edhe një nëpër media, pash një pritje të kandidatëve për president. Ato që i kishte rival në garë. Ata rivale u ruan. Kjo të thotë që ai gjithë botës i tregon që unë nuk kam probleme të brendshme. Dhe jam gati që të zgjidh ato të jashtmet. Dhe pra nuk ka plan që ta frenoj luftën, por vetëm ta avancoj.